إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد Allahun azze ve cel e falenderojm, prej ti falë dhe ndihmë kërkojm, salavatet dhe selamat i adërgojm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojm dhe madhrojm Allahun azze ve cel për mirësitë dhe begatitë të mëdha që na i ka dhënë. E ajo mirësi dhe begati më e madhe është mirësia dhe begatia e Islamit. Falenderojmë Allahun azze ve xhel që është duke na mësuar që vazhdimisht të jetojmë dhe të përjetojmë ibadete dhe adhurime të shumta. Pak më herët përcollëm muajin e bekuar të Ramazanit, erdhi muaji Shawal, që u kënaqëm përsëri me agjërim, erdhën muaj të tjerë të cilët përsëri vazhduam ta madhërojmë dhe lartësojmë Allahun subhanahu wa taala. E tani na erdhi muaji Dhulhijja, muaji i cili e ka emrin muaji i Haxhit. Muaj në të cilët ka haxh, muaj në të cilët ka begati të mdhaja dhe mirësi të mdhaja për çdo musliman dhe besimtar. Por se neve Allahu Azza wa Jall të cilëve s'na ka mundsu që me shku në haxh, na e kalon meydanin e hajrateve dhe mirësive të qelë, që na e kalon disa dit që i kemi 10 ditët e para të muajt dhulhijgje, që këto dit t'i kalojmë me tekbir, me tahlil vë tahmid, që t'i kalojmë këto dit me sadaka, që t'i kalojmë këto dit me agjerim, që t'i kalojmë këto dit me doa dhe lutje të shumta. Edhe Allahu Azze ve Gjell na e ka mundësu që këto 10 dit t'i përfundojmë me agjerimin e ditës së Arifës apo ditës së Arafatit me agjerim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sawmu yawmi arafa yukaffiru as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Sot agjerimi ditës së Arifës, agjerimi ditës së Arafatit i falë gjunahët e vitit të kalum dhe gjunahët e vitit të arshëm. I falë gjunahët për dy vite. Agjerimi vetëm një ditës i falë gjunahët për dy vite. Kështu që besimtari nuk ja lejon vetë vetës që këtë ditë ta kaloj pa agjerim dhe mundohet që këtë ditë sa e sa më mirë ta kaloj me agjerim, me sadaka dhe me lutje të ndryshme, duke lutur Allahun azza wa xal që t'ja e falë gjunahët dhe gabimet. Por se begatia dhe mirësia nuk mbaron këto. Allahu Azze Gjell në ditën e 10 të këti muj, në kalon një fejs të madhe të cilën e fejs në e quajmë Bajram, dhe gëzohemi dhe festojmë në mënyrat të ndryshme duke vizitu farefisin, duke shpërnda mish dhe duke theri kurbanin. Dhe këtu do të ndalemi të theri e kurbanit, që është një adhurim një dhe një simbolik që ka të boje me kurban Bajramin. Dhe rastësisht ne këtë fejst e quajmë festa e kurban Bajramit, nga se në këtë fejst thejrim kurban, derdhim gjak për hirtë Allahot Azze ve Gjell për të qunë në vend urdrin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe se i themi gjdo muslimani dhe gjdo besimtari, i cili ka mundësi që ta thejrë këtë kurbanin, e ka për obligim dhe detyrë fetare që ta thejrë këtë kurban. Gjdo kujt i cilët i të prajnë, së paku 100 euro, ka për obligim që me thejrë kurbanin. Dhe këtë argumentim me hadithin e imam muslimi, të transmituar nga imam muslimi, ku thot për nga mejri sallallahu aleyhi wasallam, men kane lehu sa'a, walem ju dhahi, fela jekraben në musallana. Kush ka thot mundësi, kush ka pas mundësi edhe me prej kurban edhe nuk ka prej kurban, të mos vjere me neve me falë Bajramin. Kjo është kërcnimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe është një vetëdijsim për gjithë besimtarët, të cilët kanë mundësi dhe takat që me thej kurbanin, të a bëjmë me dije se duhet me ngjallë këtë simbolik islame, këtë fest islame, e cila fest ngjallet me thejrin e kurbanit për hir të Allahut subhanahu wa taala. E nëse pyet muslimanin se si duhet me thej kurbanin, ata i bënjesar thot e pita
E pyta thot Ebu Ejub El Ansariun se si keni thirrë kurban në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Ebu Musa Imam Ebu Ejub El Ansariu thot në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam therrke kurban një njeri për këtë familjen e vet. Thot edhe prej ati miqit një pjesë hanim e pjesën tjetër e shpërndanim sadaka tek fukarat apo tek familjarët që i kishmi. Që tregon se për një familje mjafton therrja e një kurbanit, por se nuk ban me lon as një familje pa therrë kurban. Natyrisht familja e cila ka pak tepër, e cila familje ka pak tepric dhe pare anash. Dhe unë besoj se se cili prej nesh, apo ma mirë thonë shumica prej nesh, së paku 100 apo 200 euro i kemi të nda me anësh. E shtash o shkoa që ti me tregu besimin tonë, që ti me festu këtë kurban, që ti me festu këtë fest, që ti me festu këtë bajram, ashtu si shtë ka hije. Po thamë me festu këtë kurban, sepse kurbani është gzim. Është gzim për familjen, është gzim për mahadhen, është gzim për këtë musliman, që ti të angjallësh këtë sunet të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe të tregoj se je duke qenë në vend bajramin ashtu si shikohet çdo muslimani. Edhe këto janë mësime dhe rregulla dhe parime që duhet pas parasysh çdo musliman, dhe se çdo kush që ka mundësi dhe takat me thirr kurbanin sa më shpejt ta therr. Mesazhi i fundit është që të kemi kujdes gjatë thirrjes së kurbanit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته فت الله عز وجل كأوردرو çdo sende të sillemi me të mirë. Thot kur të vritni në gjah, në gjuajti vritni me mirësi dhe lehtësim. Kur ta therrni kurbanin, therrni me mirësi dhe lehtësim, duke mos e bëu azab hajvanin. Thot çdo kush prej jush le ta shpreh thikën e vet, që sa ma let ta therë kurbanin që e ka para vetës. Lusim Allahun Azogjel që këtë muslimanve të amunsoj që të therin kurbana, që këtë me këtë kurban të afron të ka Allahun Azogjel të kalzojnë dhe të regojnë respektin e urdhit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe që këtë bajram të ngjallin me simbolikën islame që është therja e kurbanit. E kulu kauni hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mesazhi i fundit për këtë xhumë është që thërja e kurbanit duhet të bëhet pasi që të falet namazi i bajramit. Pasi që të falet namazi i bajramit, atëherë fillon thërja e kurbanëve. Ai që thërr kurban para faljes së namazit të bajramit, dhe fatkeqësisht po tham, ala kemi musliman të cëtë nuk vinë me falë sabajnë edhe vinë me falë bajramin. Kjo është në vërejtje për këtë musliman që ditën e bajramit të vinë se pari herë ta falin sabahon, pasi që janë të zgjut, pasi që e kanë prish gjumin, të vinë se bashku me neve të gëzohen me falen e sabahot. E pasaj prej sabahot deri në vaktin e faljes së bajramit, së bashku të qëndrojmë në xhami, duke lexu Kur'an, duke kallëzu nasihat, duke këshillu me vetë dhe kështu me radhë. Dhe se këtë gabim nuk i ka hije muslimanit që me përsërit. Dhe themi për në fund, koha e thërjes së kurbanit është masi që të falet namazi i bajramit. E këtë gabim fatkeqësisht e bëjnë disa musliman që nuk vinë as në sabah e as në bajram, apo vinë bajram mas sabahit e thërjen kurbanin e pastaj vinë bajram. Ai që dhe ka bu këtë gabim, ai nuk ka thërë kurban përsa ai mish i bofës mirë. Ama kurban s'ka prej, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men dhabaha qabla an yusalliha faly'id makanaha ukhra. Thot kush ka thirr kurban para se ta fal namazin e bajramit, thot në vend të atij kurbanit e ka për obligim që me thirr kurban tjetër, e ka obligim që me bëu kaza kurbanin, sepse ka bëu gabimin duke mos vet, duke mos pyet apo duke mos u kujdes në rregullat e parimet fetare. E që të mos ndodh përsëri ki gabim, po e potencojmë që krejt musliman duhet marr me fal së pari herë sabahun, e pastaj e falmi bajramin gjithë së bashku. Ja bëjmë për hajë bajramin njëri tjetrit, edhe shkojmë bismillah për vjelim krahët, marrim thikat edhe i prehim kurbanat e tona. Mos haroni se sot është dita e xhumo dhe se është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që më çum mbi ta salavate dhe selamet duke thonë Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر. Plotësoni safët mirë, të keni kujdes në radhimin dhe drejtimin e safëve, posa që rrisë gjëmatit të sëtë falen njash, keni kujdes në drejtimin dhe radhitin e safëve, për është kanë gjitu një safëve që janë afer gjamis, të mos falen disa gjëmatli veç a veç në për park të gjamis, nuk banë, nuk është mirë dhe se namazin e kini një pikpytje të madhe, ju lusë është përgjëtsia ime, si imam dhe si hoqë i kësaj gjamie, të bëjë radhitin dhe drejtimin e safëve. Ju lusë për hirtë Allahot Azogjër, sa më shpejt bashkan gjitë një safëve të gjamis, dhe asë kush të mos falet veç a veç. Nëse nuk mbetet mbrenda vend në qardakët të gjamis dhe në asrat që janë ofër, atër në të falen në për park. Por keni kujdes në radhitin dhe drejtimin e safëve. Mos haroni mi ndal telefonat, që të mos në shqetësojnë gjatë faljes së namazit. Allahu Akbar. Elhamdulillahi Rabbin Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم